A lejohet prerja e kurbanit në ditën e dytë të Kurban Bajramit? Kurbanet ditën kurbanet në Kurban Bajram kanë të drejtë të bëhen ditën e Kurban Bajramit, pra ditën e Bajramit dhe 3 ditë të tjera pas. Pra koha kur mund të bëhet kurban është 1 plus 3, sepse Kurban Bajrami është 4 ditë. Ndryshe nga Fitër Bajrami, që është vetëm një ditë. Pra, Fitër Bajrami, ky pra Bajrami që vjen mas Ramazanit, është vetëm një ditë, ndërsa Kurban Bajrami është 1 plus 3 ditë. Kështu që mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e parë, mund bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e dytë të tij, mund bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e tretë të tij, mund bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e tretë të tij, mund të bëhet kurbani në Kurban Bajram ditën e katërt deri në namazin e akshamit. Ndërsa shpërndarja mund të bëhet edhe më pas, po si prerje, që të quhet prerje e saktë, pra që ti heq detyrën e kurbanit, quhet deri në ditën e katërt para namazit të akshamit.